Nderuar vëllezër dhe motra, besimtarë dhe besimtare, falënderimet dhe madhërimet i përkasin Allahut të madhëruar i cili na ka udhëzuar në rrugën e drejtë. Falënderimet, madhërimet, lartësimet e pafundme i përkasin Allahut të madhëruar i cili na ka begatuar nga çdo anë. Falënderimet dhe madhërimet i përkasin Allahut të madhëruar i cili ka dërguar për ne profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për të na nxjerrë nga errësira në drejtë, nga humbja në uzim, nga ignoranca, dituri. Prandaj të gjitha begatit, mirësit, salavatet e panumër dhe të Allahut të madhëruar qofshin mbi profetin ditë fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe mbi gjithë ato të cilët ndjekin dhe pasojnë në rrugën e tij deri ditën e fundit, ditën e gjykimit. Transmetohet nga Enes ibn Malik, sahabiu i ndritur, Allahu qoftë i kënaqur me të, se një herë thot, kur po qëndronin me profetin sallallahu alaihi wasallam duke biseduar me të, duke kuvenduar, vjen në xhami i thot, hipën mbi deve një person prej jashtë Medinës. Zbret nga deve, thot e lidh devejën aty në qarqë xhamis dhe vjen mëna dhe thot, kush prej jush është Muhamedi? Edhe ne i themi ja i personi që është aty me rrobat bardha. Shkon e thot gjë këtu o i biri Abdullahit. Kam për të bënë disa pyetje, po i kam çik pyetje të forta, të rrepta dhe të egra thot. Sot profesor sa më pyet si dush. Un kam për detyrë të përgjigjem. Thot të lut të pyes në emër të Allahut thot Allahu të ka dërguar si profet. Profeti Muhammed sa sem përgjigjet po, të e thot, përsëri të pys, po në emër të Allahut, a i të ka urdhëruar që t'i falin 5 vaktet? Thot po, pastaj përsëri vazhdo me pyetje thot, a i të ka urdhëruar që ta agjërojmë këtë muaj, pra muajin e Ramazanit? Thot po, a Allahu thot ka urdhëruar që të marrësh zekatin, sa ta kanë prej të pasurës dhe të japësh të varfërve? Thot po, thot, a Allahu ka urdhëruar që ne ta bëjmë haxhin një herë në jetën tonë? Thot po. Ata e thonë gjë këto. Un jam i dërguar thot nga populli im, nga fisi im, nga bashk fshatarët e mi thot, që i kam rapa, që i kam rapa meje, un thot jam Dëmam ibn Thalebe. Dhe thot, ata janë mas meje, kur të shkoj e t'jemi fjallë, ata presin qëfar të themun. Por unë thot, nuk kam për të shtu dhe asë nuk kam për të paksu gjë nga këto që të pyta. Atëherë profeti sa asem thot, nëse thot vërtetën, ky ka për t'hynë xhenet. Pa me fare, me i zbatu këto pes shtyllat e islamit, e ketë garantu xhenetin. Po nuk ishte kjo qëllimi i kësaj bisede. Nuk ka njëri më të lartë në prejardhje se sa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka njëri më të nderuar dhe të besuar në moral dhe në sjellje apo në dituri se sa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka njëri si përfaqen e dheut më të dashur, më të mirë se sa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E megjithatë, siç e ngjum në këtë hadith, ai që hyri nuk e njohti se kush ishte Muhamedi. Pse? Sepse ai nuk zinte në një vend, sikur themi ne kazan cepin apo qoshen, apo kreu në vendin. Por ule aty ku gjinte vend, ule në mesin e shokëve të tij pa patur nevojë që të marrë me vete ndaj sekretar apo bodyguard që të largoj njerëzit për ti apo të hynë me radhë e kështu. Por rrinte në mesin e njerëzve. Nuk u mërzit. Si i thirri ai? O i biri Abdullahut, o Muhammed, o i biri Abdullahut. Nuk i thiri o profeto, o i nderuar, o i respektuar, o zotria, ku din se që janë këto shprehje që përdorin sot. E mi gjitha të, nuk u mërzit. Madje, vetë, u thoshte, shokëve ti, unë jam Muhamedi i birë Abdullahut, mos më ngrin një lartë. Vjen një herë një person që kishtë një qështi me profetin sallallahu alajhi wasallam dhe e patën kap emocionet dhe me zi po fliste. Nga emocionet, nga frika, me kësë kam përbalë, kam të dërguin Allahut, i thot, qëtësohë, thot. Unë
jam i biri një nene që jam rrit me pastërmathët, me mish të thatë, nga që s'kishim që t'hashim. Ishte ai që së bashku me shokët e ti, ndërtoj xhamin e ti duke punu vetë, hapën hendekun për sëri duke punu vetë, dhe ishte ai që rrinte gjithmonë në mesin e shokëve të ti. Prandaj, ata që e majnë vetën e tyre me të madhë, që e majnë lartë, që duan të thirrësh me epitete edhe me gjërat e tjera, të nuk ka, nuk e dëmton tjetrin se nuk e ka këtë epitet apo atë epitet. Nuk e dëmton tjetrin se nuk e ka titullin doktor apo profesor apo ku diun. Nuk e dëmton tjetrin nëse ai di që të flasë njerëzve, di që t'i bindë njerëzve dhe nuk ja ulë vlerën nëse i fletë në këtë gjumë. Dhe mami Ibn Thalebe që e përmendëm, s'kishë në i pozit në gratë madhe. Ama, tha unë, këto 5 shtylla që po t'i komunikoj me ty, dhe t'i komunikoj popletim. Profeti, në shumis në rasteve punët e shpis, i bënd të vetë, nuk e bënd të dalim që falloj punë e ishe. Po ashtu edhe shokët e ti, për shumë Omerin, erdhi një delegacion, Romak, një ishte i dërguar ti, me taku, e kërkojnë këtë xhamia se gjenë, e kërkojnë këtë shtëpia se gjenë, kur e gjenë, po flinte gjumë, hijen një palme. Khalifja, i muslimanëve i pari, i gjithë muslimanëve në botë në atë kohë, flinte gjumë, hijen e palmes. Dhe i thotë ai habitet, i thotë, ti ke besu, ke punu me drejtësi, që fleni qetë hijen e palmes. Ska mundësi, thotë, që ti jesh kaq i qetë. Dihet historia e Omerit që dilte natën dhe rrunte se çfar hallesh ka njerëzit dhe pa një familje, një grua së bashku me fëmijët jashtë që kishte vënë të nxjerrën zjarr për të gënjy kalamaj që të zinte gjumin, për të se zinte gjumin nga uria. Ai ulet aty e merr vesh hallin e tyre, e kupton, shkon merr shërbëtorin e vet që kishte dhe bin ushqim. Ja gatun ushqimin dhe i ushqen kalamaj dhe e thot të qenke, a i nuk i tërgon se kush ishte, a e thot të qenke me përsor, ti e meriton ke me qenë khalife i musliman, dhe jo meri që është atje. Qanë, thot, subhanë Allah, ku kemi arrit. Kurse Ebu Bekri, para se të bëhej khalife, ndihmonte shumë familje, ndërto Milte dhe Baktit. Dhe kur bëhej khalife, një e moshuar, në gjëndë duke thënë, kur kalon Ebu Bekri, në gjëndë duke thënë këtë moshuarën që ta shi, s'ka kush në ndihmon ma, s'ka kush në i mjel Baktit. Thotaj, unë thot e mjel, edhe pse jam khalife, edhe pse jam i pari gjithë muslimanëve të botës. Njëherë një person, kaloi për para profetit që ishte duke qëndru me disa shokët e ti. Edhe i thot profetit atyre, që mendim keni për këtë person që po kalon, jep të opinionin të uj. Thot, këj po, ti këj nëse kërkan dikun në i vajzë nuse, direkt ja japin. Nëse këj jep në i këshil, direkt ja pranojnë. Nëse këj ndërmjëson diku, direkt i pranojnë ndërmjëcimi. Pas pa kalon një person tjetër. Po i kuptohet që nuk ishte i pari, ishte i varfër. I thot, që mendim keni për këtë? Këj thot, këj nëse do të kërkoj nuse dikun, asë kur si hap derën. Nëse do jep në i këshil, gjithë i këthejnë shpinën. Nëse do ndërmjëcoj, nuk e vej ri veshin ti, thot. E pa tërë profetis e asem më thot, këj dyti që ju keni këtë opinion të keq për te, kjo është më e mirë tek Allahu, sa çka toka mbi sipërfaqen e saj se sa ai pari. Prandaj i dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte vet modest dhe i thjesht, por jo impononte këtë edhe shokëve të vet. Tregoj një ngjarje, mund ta keni lexuar edhe apo ngjuar edhe nëpër internet se një person ishte mi borim dhe po qetësohej. Kur kalon një person tjetër kishte përpara devet ngarkume me barkë të rënd sa me zi gulçonte deveja. Në vetë si po i thot, "Me çfarë ke ngarku deven?" Thot, "Mi ani kam bu mill, nanën tjetër kam bu rër që të barazë të peshohet." Thot, "Po çudi, thot, pse se ndan thot millin në dy pjesë dhe ja ve devezë hot rënën, edhe deveja është më lehtë." U çe ke mirë thot, "S'kishë shkon mendje." Ti do të jesh në dietar, thotë, në pushtetar, në njëri i urtë, njëri i lartë, i respektuar. Jo, mar, thotë, unë jam një i varfër, thotë, që edhe shtëpinë nuk kam. Madje as punë, kam dalë tonë, mos gjej në punë. E ik, mar, thotë, të më shesish mendim. U thashë se je në një qenë që
që i merë për bazë këshilla për ti, i thët, edhe vazhdo rrugën e, për ma gjendje, mi thës, mi janë rarën, mi janë tjetë milën dhe vjetë dhe gullë qukë, disa nuk e marrin këshillën vetëm se nga njerës të cilët janë me pozitë dhe të lartë, por në ndryshe që ndronë puna. Ata i bën e bi Rabahi, njëri për djetarë dhe Allah më shëroft, thot, ulen me ndë njëri, me bën bisetë. Dhe ai thot, të regon në histori, ose në një ngjarje, ose në një hadith, që unë thot, e di këtë ngjarje pa hadith parë sa i të lindi, e me gjitha të shtjerë në thot, se kur pa një gjepë herë parë. Pse? Më të respektu, thot, për ndojnë mos në ndihet i ofenduar. Pra ndaj këtë hadith, që përmendëm që shfilim, të mami, radiallahu anhu, i thot, profetit sallallahu alaihi wasallam, unë po të them pak mënyrë të vrasht, por ti mos u vërsto me mu, mos mi shtrëngo çështjet, dhe fakti i feja islame nuk është se i ka shtrëngu çështjet. Këtu shihet se si profeti sa sem komunikoi me te. Ne sot kemi bëjnë trajnime, kush e di se sa seanca, vetëm e vetëm për mësuesit se si të komunikoj me tjerët. Nuk ke nevojë me bëj trajnime. Shih, se si profeti sallallahu alaihi wasallam është sjell me njerëzve. Prandaj këto sjellja, morali, reputacioni nuk vjen rastësisht. Një herë profeti sallallahu alaihi wasallam i thot njërit për sahabeve e Shaqi ibn Abdulkesit, thot i ke dy cilësi që i do Allahu dhe i dërguri ti, ke urësi, butësin dhe atë mos nxitimin që mediton shumë. Matë për para se presësh një fjallë. Përndaj është e që ka thënë, sa më shumë të thjeshtohesh, aq më shumë të ngrenë Allahu i madhuru. Kurse një mençër tjetër, ka thënë mësova heshtjen prej lafazanve. Aktivitetin për me qenë aktiv, prej dëmbelve dhe thjeshtësin prej menimlejmve. Përndaj një fjallë urtë, popullore që ju e dini më mirë se unë thot, kallniri që është plot e ul kokën, kallniri që është bosh rri përpjedhje, s'ka kokë krenta fare. Prandaj se si përmbyllje Damami radhiyallahu anhu u kthy tek fisi i tij si thirrës, si ambasador, si përfaqësues i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kush ishte sekreti që profeti sa më thotë që nëse ai thot vërtetën ka për ty në xhenet, se çfarë tha, unë nuk kam për çtu dhe nuk kam për paksu nga kaq sa më theti. Ka sot njerëz të cilët rrin me vite, mësojnë e kur vjen puna nuk nxjerrin gjë në dritë. Kurse ku i thot, nëse ke thonë vërtetën, pra nëse është i sinqert me këtë gjëra që thot, ç'është mbylimi do marrë? Do hyn xhenet. Prandaj i dërgoi Allah sallallahu alaihi wasallam i nxiste shokët e tij që kur mësonin apo kur vepronin apo kur kryen një punë apo vepër, mos kishin objektiv dhe qëllim tjetër veç se xhenetit. Prandaj ai u tregu i sinqert që do falte namazin, u tregu i sinqert sikurse thot i dërgoi Allahu selam, faluni sikur keni pa mund të kofal. U tregu i sinqert në dhënien e zakatit, u tregu i sinqert në agjërimin, u tregu i sinqert edhe në kryen e haxhit. Prandaj këta njerëz ishin ata që Allahu i madhëruar i pati